Qëllimi ynë strategjik është të hymë sa më shpejt në BE dhe më konkretisht të çelim negociata praktikisht, akoma si kemi çelur. U bë shqyrtimi analitik shumë i suksesshëm, kam bërë një punë shumë të mirë, do të thënë këtu, dhe përmend edhe libër, ekspertët tanë, kuvendi, ministria e jashtme, diplomacia shumë dikastere. Pra nga ana teknike ne jemi perfekt dhe kjo është thënë tashmë. Problemi është tek politika dhe një nga problemet politike është problemi me Greqinë. Unë për vete them që duke pas prasysh të diplomacia jon, politika jon, duhet të luajmë të gjithë kurët, pra të manovrojmë me gjitha mjetet diplomatike, me atë diplomacinë që thuhet e kulaçit, të krbaçit, të cvojës, jakëve, ku do të gjej format pa zhurmë, pa bujë, pa denoncime, në mënyrë që si tush ta tamposhtin Greqinë, që Greqia të heqë dorë sa më parë.